Dhe në madhë shtatën dihet se s'duhet ta përsërisë domethënë. U largom së bashku me familjen. Vazhdojmë tjetër. Do të përsërisësh se çfarë ndodhi në 97-ën e ke fjalën. E di gjithë. Mos përsëritet 97-a më ajo. Jo për ne, po as për kom në botë. Ka qëllimshme. Ka qëllimshme? Ne mendonim si Shqipëria do hec, se filloi me hec, edhe del 97-a, domethënë ishte të marr. Po, përpara 91-shit, si ishte jeta juaj në Shqipëri? Ajo jeta atëherë nuk mund të quhej as burg modern, po burg i mirëfillt. Burg... Ai lloj sistemi, po. Dhe sidomos për një pjesë, domethënë, siç ishte familja jonë, si familja jonë kanë qenë shumë, të përshkatuam, të internuam, të mohuam shkollat, domethënë kanë qenë shumë, por domethënë unë nuk e di, në burg sa kam provuar, po nuk di se çka ka ndryshe. Vetëm se merr ajër del në diell. Gjyshin tuaj ju kanë pushkatuar dhe eshtrat e të cilit nuk u gjetën kurrë apo jo. Ndërkohë që gjyshja më pas u internua, humbi një prej fëmijëve. Me çemshtinë këtë temë për gjyshën, domthonë është njeriu më i madh për mua, domthonë edhe kush e ka njohur, po unë se kam pas gjyshe, pas fatin ta kem gjyshe. Mos ishte ajo gjyshe ne s'do ishim fare. Atë po shkatuan gjyshin se ishte domthonë, okay, ishte kundër sistemit që erdhi. Po ai u po shkatuan pej, e po shkatuan serb. Edhe ne na e morën gjyshin 29 vjeç, 30 vjeç me 4 fëmijë, e çuan te Pelen. Ishte i jellëmshëm domthonë e çuan nga aty në tropoj, vjetër Kuks, kam me 4 fëmijë, bera 3 muaj gjysën në këto kampet e Tepelenës. Edhe, dhe më një vdish djali aty, kishe dy djem dy vajza, dhe e futi një varë, bani një shaj aty, mori djali në vetë, dhe e futi një lëkurë, shno, e mështolli, duke lyu me raki, duke mbaj 6 javë, edhe kur shkaj aty, se kontrolloj, shni, të në qake këtu, tha, kam sa roba fëmish. E kishte kockat e djali, gjaj stim. E pasojat mrapa, dhe më honë, por... Pra, i mbajti 6 javë e shtrat për të avarosur, më pas ashtu si shtuaj.